Përshëndetje nxënës, unë jam Fatmir Dervishi, mësimdhënës I lëndës së matematikës, periudhët ligjore matematikë në klasës së 9 dhe njësia mësimore që kam përgjigjur për ju, që është edhe njësia e fundit për klasën e 9 është zbatimi I sistemit të ekuacioneve lineare me 2 dhe 3 ndryshore. Rezultatet e të nxënit që presim për lëndë janë: zbaton sistemet e ekuacioneve lineare me 2 dhe 3 ndryshore në zgjidhjen e probleme praktike ose nga jeta praktike. Shembulli I që kam përzgjedhur për ju është: nëna dhe e bija së bashku kanë 36 vjet. Pas 2 viteve nëna do të ketë 3 herë më shumë vite se e bija. Sa vjet kanë tani nëna dhe sa e bija? Kam shënuar me n dhe b si ndryshore, ku n është nëna dhe b është bija. Pasi që detyra thotë së bashku kanë, atëherë duhet t'i mbledhim dhe kemi shënuar n plus b barës me 36. Pastaj cila është kërkesa e dytë? Sot pas 2 viteve nëna do të ketë 3 herë më shumë vjet se e bija. Një serim do t'ju bëj këtu që t'ju ndihmoj. Nëse thot pas 2 viteve, atëherë nënës i shtohen 2 vite, mirë po edhe bijes i shtohen 2 vite. Keni kujdes. Nëse kemi n plus 2, janë shtu 2 vite, edhe te bija kemi n plus 2. Pastaj vitet e nënës pas 2 vite janë sa 3 herë vitet e bijes. Prandaj kemi para klope 3 herë vitet e bijes, që tani janë veç b plus 2. Lirohemi nga klapat, siç jemi mësuar më herët, ekuacioni I parë përshkruhet 3 herë b, 3b, 3 herë 2, 6. Tani më veç kemi një sistem të ekuacioneve lineare me 2 ndryshore që vetëm besoj që dini ta punoni. Unë do ta sqaroj pak. N plus b përshkruhet, ndërsa e bartim të njohurat njërën anë, që kemi bart n minus 3b dhe plus 6 minus 2, minus 2, barë me 6 minus 2, atëherë kemi n plus b është 36 dhe me metodën e zëvendësimit e gjejmë që n është 36 minus b. Pra kemi përdor metodën e zëvendësimit, e keni me shigjet. Në vend të n-s kemi 36 minus b. Zëvendësojmë n minus 3b barë me 4, n e zëvendësojmë 36 minus b, pra këtu zëvendësojmë, mirë po kemi kaluar lart e kemi zgjidhur detyrën. Pra 36 minus b minus 3b që kemi përshkruhet, unë do të vazhdoj lart detyrën zgjidhjen, mirë po rrjedh nga kjo, e barabart me 4. Tani më kemi një ekuacion me një të panjohur që është b-ja në rastin tonë, e punojmë minus b minus 3 minus 4, ana tjetër minus 36, dhe kështu që b-ja del 8, do thotë bija ka 8 vjet. Tani më shumë lehtë, b barës me 8 e zëvendësojmë në njërin prej ekuacioneve, e kemi zëvendësuar n plus b 36, në vend b se kemi 8, anën tjetër zbret, del që nëna I ka 28 vjet. Shembulli I dytë, perimetri I trekëndshit barakrash ose dy brinjëshëm, keni shënime ndryshme, është 35 cm. Sa janë gjatësitë e brinjeve të trekëndshit nëse raporti gjatësive të bazës dhe gjatësisë së krahut është sikurse 1/3. Formula për njësimin e perimetrit të trekëndshit e dim që është a plus b plus c, mirë po në detyrën tonë, pasi që kemi trekëndshin barakrash, atëherë perimetri është a plus 2b, sepse kemi b plus b është 2b. E kemi shënuar a plus 2b. Dhe raporti I bazës me krahun është sikurse 1/3. Pra, raporti I bazës, keni kujdes, baza është a, e shënën të parën. Me krahun, krahu është b, a rrin me b sikurse 1/3, ose a në raport me b sikurse 1 në raport me 3. Formojmë sistemin a plus 2b 35 dhe a rrin me b ose në raport me b sikurse 1 që rrin me 3 ose në raport me 3. Prej ekuacionit të dytë e dim që te përpjestimi shumëzojmë të jashtmet me të jashtme, të brendshme me të brendshme, shumëzojmë b herë 1 b, a herë 3 3a. Pra, prej ekuacionit të dytë e caktuam që b-ja është 3a. Tani, me metodën e zëvendësimit, në vend të b-s e zëvendësojmë 3a në ekuacionin e parë. Kemi zëvendësu a plus 2 herë b ose 2 herë 3a, I kemi mbledh a plus 6 7a 35, vetëm a-ja është 5 cm. Pra, e kemi gjetë që baza e trekëndshit barakrash është 5 cm. Tani zëvendësojmë në vend të a 5 cm dhe e gjejmë
e kemi zënsu në vend tos 5 plus 2b bashkë 35. 2b bashkë me 35 minus 5, 2b 30, vetëm b del që është 15 cm. Pra 2 brinjet e kërkuara baza është 5 dhe krahu që është i ka 2 krah është 15 cm. Shembulli 3. Një pishinë mbushet me anë të 3 gypave, kur janë të hapur gypi i parë dhe gypi i dytë, pishina mbushet për 12 ditë. Kurse kur janë të hapur gypi i parë dhe gypi i tretë, pishina mbushet për 15 ditë. Kurse kur janë të hapur gypi i dytë dhe gypi i tretë, pishina mbushet për 20 ditë. Për sa ditë mbushet pishina nëse janë të hapur të 3 gypat. Te kjo detyrë duhet të dim diçka që gypi i parë është shënu me A, i dyti me B dhe i treti me C. Kur hapet gypi i parë dhe gypi i dytë njëkohësisht, ata nëse kemi për 12 ditë, duhet të dim që për 1 orë të 2 gypët mbushin 1 të 12. Pra nëse të 2 gypat, i parë dhe i dyti, për 12 orë e mbushin, për 12 ditë, e mbushin pishinën, atëherë, vetëm për 1 orë, ata të 2 mbushin 1 të 12. E njëjta është të gypi i parë dhe i tretë. Nëse për 15 ditë e mbushin atë pishinë, atëherë ata për 1 ditë mbushin 1 të 15. E njëjta është me gypin e 2 dhe të tretë, nëse mbushin për 20 ditë, atëherë për 1 ditë ata mbushin 1 të 20. I mbledhim 3 ekuacionet që kemi në anën e majtë. Unë kam kaluar në anën e djathtë për shkak të hapësirës dhe vazhdojmë i mbledhim 1 thye për A plus 1 thye për B, ekuacioni i parë, plus 1 thye për A plus 1 thye për C, ekuacioni i dytë. Dhe në fund kemi 1 thye për B plus 1 thye për C, ekuacioni i tretë. Barazime i mbledhim 1/12 është ekuacioni i parë, plus 1/15 të ekuacioni i dytë, plus 1/20 të ekuacioni i tretë. Unë kam punuar pak më shpejt, i kam mbledhur këto 3 thyesa që del 1/5, i mbledh në 2 anash. Pastaj për 1 thye për A edhe 1 thye për A, po për një kemi nga 2 të ngjashme. Prandaj kemi të drejtë një dysh me marr para klape. Klapa mbetet 1 thye për A plus 1 thye për B plus 1 thye për C, sepse edhe 1 thye për B kemi 2, 1 thye për C kemi 2. Tani pjesëtoj me 2 sepse duhet lirohemi nga dyshi dhe kur pjesëtoj me 2 del 1 thye për A plus 1 thye për B plus 1 thye për C është e barabartë me 1/10. Po shumëzon dyshi vjen poshtë, 5/2 bëhet 10. Që do të thotë, nëse të 3 gypat hapen, atëherë pishina do të mbushet për 10 ditë. Këta për 1 ditë e mbushin 1/10 e pishinës, e për 10 ditë e mbushin komplet pishinën. Ky rezultat e paraqet 1/10 e pishinës. Mirë po, nëse shumëzojmë me 10, atëherë e vrim që pishina mbushet për 10 ditë. Ndryshimi i 2 numrave është 5, ndërsa ndryshimi i katrorëve të tyre është 55. Cilat janë ata numra? Ekuacioni e parë e kemi shënuar me x minus y bashkë me 5 sepse thot ndryshimi i 2 numrave. Ndryshimi është me shenjë minus. Ndërsa ndryshimi i katrorëve, pra ndryshimi i katrorëve, x katror, y katror. Kjo është ndryshimi i katrorëve, x katror minus y katror, që është 55. Ekuacioni e parë e përshkruajmë. Unë po ju kujtoj formulën për ndryshimin e katrorëve. X katror minus y katror, ndryshimi i katrorëve është x minus y herë x plus y. Pra formula për ndryshimin e katrorëve barazi me 55. Tani zavendësojmë x minus y po e vrim që është 5, e zavendësojmë. Pra nëse kemi në klapën x minus y këtu shkruajmë 5, herë e përshkruajmë x plus y në barazi me 55. Po shumëzon 5 anën tjetër pjesë tonë, që do të thotë 55 pjesëtim për 5 bëjnë 11. Pra fitum një ekuacion, x plus y barazi me 11. Ky ekuacion dhe ekuacioni i parë që është linear, sepse ky nuk është linear, e formojnë sistemin e ri të cilin veç na tani dim ta punojmë. X minus y barazi me 5 dhe x plus y 11, i mbledhim 2x minus y plus y heket, 5 plus 11 16, x i del që është 8. Këtë vlerë të x-it e zavendësojmë në ekuacionin edhe në fillim. 8 minus y barazi me 5, y i del që është 3. Pra numrat e kërkuar që kanë 8 dhe 3.
Shembulli i radhës, shuma e dy numrave është 127, ndërsa hersi i tyre është 5 dhe mbetja 7. Kemi dy numra të dhënë, 127 dhe hersi i tyre kemi shënu A pjesëtim për B, 5 mbetja 7. Para se të filloj se punu me një detyrë në një sqim paraprake, ka marrur anash një serim shumë të thjeshtë që edhe në shumë detyra ju mund të zbatoni shembujt me numra për të ardhur deri te një përfundim i përgjithshëm. A është 14, B-ja është 3, 5, 7. Ka marrë shembullin parafërsisht tonin. Në vend të A ka marrë 14, B-n 3 e ka marrë 4 mbetja 2. 14 pjesëtim për 3 është 4 dhe mbetja 2. Thash B e shumëzojmë 5 herë B, këtu e kemi 4 herë 3. Plus ja shtojmë dyshin, 4 herë 3, 12 plus 2 do të fitohet i pjesëtueshme. Edhe detyrën tonë. Hersi 5 e shumëzon B-n dhe ja shtojmë në mbetjen 7. Po e vrejmë A barëzi me 5B plus 7. Metoda zavendësimit është tani shumë e lehtë e gatshme, në vend të A zavendësoni B plus 7. B plus 7 5B plus 7 plus B 127. E punojmë ekuacionin sipas B-s dhe del që B-ja është 20. E kemi gjetë vlerën e B-s, e zavendësojmë në ekuacionin edhe në fillim A plus B 127, zavendësojmë A plus 20 në vend B-s dhe A-ja del që është 107. Edhe këtë mund ta bëni provën. Pjesëtoni 107 me 20, provoni apo del 5 dhe mbetja 7. Shembulli 7, shuma e 3 numrave është 12, shuma e 2 fishit të numrit të parë me numrin e dytë është 22, kurse ndryshimi i numrit të dytë me numrin e tretë është 14. Cilet janë ata numra? Te ky sistem është rasti i parë me sistemi i ekuacioneve lineare me 3 ndryshore që nuk është komplet. Pra po vrejmë në ekuacionin e mungon z, prandaj kemi shënuar 0z dhe x e kemi shënuar me 0x. Pra e kemi kompletuar në mënyrë që ta punojmë një sigurisht në ekuacionet në sistemin e ekuacioneve paraprake. Tani prej sistemit të ekuacione lineare me 3 ndryshore i formojmë dy sisteme, të cilat kanë nga dy ekuacione dhe te sistemi i parë që formojmë dhe te sistemi i dytë duhet të eliminojmë ndryshoren e njëjtë, duhet të keni kujdes të eliminojmë ndryshoren e njëjtë. Pra, te sistemi jon kemi eliminuar ndryshoren y dhe kemi marrë ekuacionin x minus z barëzi me 10. Pra y me y janë të kundërteken, minus x plus 2 është x, minus z përshkruhet. Edhe te ekuacioni i dytë kemi x i përshkruhet, plus y minus y anulohen, z plus z është 2z, 12 minus 14 është minus 2. Po i përcjellni shigjetat, ekuacioni i parë me ndryshore xz dhe ekuacioni i dytë që keni anash me xz ndryshore e formojnë sistemin e ri. Këtë sistem e zgjidhim që dim ta zgjidhim dhe fitojmë vlerën e ndryshorës z barëz me minus 4. Vlerën e ndryshorës z vërcën e djathtas e kemi zavendësuar dhe fitojmë x minus z është minus 4, e hapim klapën, lirohemi nga klapat dhe del që x është i barabartë me 6. Tani më e dim vlerën e ndryshorës z dhe x, e zavendësojmë në njërin nga ekuacionet e dhëna dhe fitojmë, me që kemi zavendësuar, kemi gjetë se y është i barabartë me 10. Pra zgjidhja është x i 6, y i 10 dhe z barëzi me minus 4. Një detyrë që vetëm e kam formuar sistemin që ju do ta punoni në shtëpi është do t'ju ndihmoj shumë pak, pjesën tjetër e përfundoni në shtëpi. Në një librari 3 shok blejnë mjete mësimore. Bledi ka bler 5 stilolapsa, 4 fletore, 3 libra dhe pagoi 22 euro. Mali ka bler 7 stilolapsa, 5 fletore, 2 libra dhe pagoi 23 euro. Diari ka bler 6 stilolapsa, 3 fletore, 4 libra dhe pagoi 24 euro. Kërkesa është sa ka qenë çmimi i secilit artikull. Kam shënuar me ndryshoret s stilolaps, f fletore dhe l libër në mënyrë që ta keni më të qartë. E formojmë sistemin, bledi 5 stilolapsa plus 4 fletore plus 3 libra i pagoi 22 euro. Mali 4 stilolapsa, 5 fletore dhe 2 libra pagoi 23 euro dhe diari 6 stilolapsa, 3 fletore dhe 4 libra pagoi 24 euro. Prej sistemit të ekuacionit lineare me 3 ndryshore, formoni dy sisteme, sikur se në shembujt paraprak, pastaj detyrën vazhdoni ta punoni vetë
Zgjidhjen e keni në ekran djathtas, stili lapsi ka kushtuar 1 euro, fletoria 2 euro dhe libri 3 euro. Punën e detyrën, zgjidhjet i keni që të vërtetoni se a keni detyrën e saktë. Për detyrë shtëpie, keni libri matematikës klasa e 9, faqe 196, detyra 4, 5 dhe 6. Nxënës, dëshiroj që të keni shëndetin dhe sukseset të mos ju ndahen. Urime dhe suksese në klasën e 10 të shkollës së mesme të lartë.